Kjo është një sukses I gjithve, është sukses I çelimit nis, në ushtar me atë objektivin minimal, por tash kemi kap me në maksimumin e mundshëm. Normalisht është një gëzim I madh për jo vetëm për ne, por për gjithë qytetin, sepse Vllaznia rikthehet aty ku duhet jetë dhe ne shpresojmë që të ecim këtë rrugë deri në fund gjithmonë duke luftuar fort ndeshje për ndeshje dhe të arrijmë në fund të kapim rezultatet që kemi bë objektiv më përpara. Faktikisht tash duhet jemi me kënd këtu në Rrallpor sepse vendi I parë është edhe përgjegjësinë vetvete dhe pritshmëria është rrit. Por në raport me ekipet e tjera, normalisht si tashmë kemi tregu se ne jemi këtu dhe jemi të fortë për të konkurruar me gjithë secilin. Smo jako stretni. Nuk është jena krejt të knasje me këtë dhe por është ka kënë përcenërimi maksimal që ka kënë në neshje, por kena edhe 2-3 ditë kena nevoj prapë mu përcenëru të neshja tjetër me Tiranën. Pra, na duhet të organizohen atë pushojmë dhe të marrim vetin për të rekuperojmë të energji dhe të kënë bajmë një përfaqësim të mirë kundër Tiranës. Për momentin kena 3 futbolista që janë lajmëru që ato do të nënpresin kontratën, me gjithë nuk janë të fokusuar të diçka, por kjo është biznes dhe na sigurisht do të forcona, do të mënojmë me përforcu ato pozicione. Po, është e vërtet, kjo ishte objektivi im që në fillim, po tani do rritet objektivi. Një fitore let, ne shënuam gol shpejt, dhe mendoj se ishte për merit ton që e kemi vlerësuar ndeshjen në maksimum, edhe gjërat na u bën më të lehta gjatë pjesës parë që ne vlerësuam maksimalisht, e sulmuam kundërshtarin, nuk e menduam ndeshje të thjeshtë, edhe mbasi shënuam golin e parë, nuk donim që të ndodhte ajo që ndodhi me Kuksin. E kemi vlerësuar maksimalisht kundërshtarin. Po mendoj se është një hap mjaft I rëndësishëm për objektivin e skuadrës dhe më vjen mirë për këtë gjë që e kemi mbyllur kampion dimri. Shpresoj Zoti I madh ta mbyllim kështu edhe në fund.